Shpërthen ashpër Robert Alijaj. Aty duhet të rrish si lopet e qumshtit, Kristi duhet të dal nga jo shtëpi. Robert Alijaj ka qenë iftuar në një emision televiziv, ku foli për programin Big Brother, që ka qmendur shqiptarët duke i gëshduar pas ekranit. Alijaj i deklarojë se Big Brother është një format televiziv që u drejtohet turmave dhe e këshëllojë gjallin e ti Kristin që gjendet brenda shtëpisë Big Brother të dalë prej aty sepse në atë vend mund të qëndrosh vetëm si lopë që nuk bën asgjë. Unë do t'i thoja dil nga Big Brother, sigurisht duhet të dal. Jo sepse a ka vështirësi, por nuk është në habitatin e vetë dhe nuk gjithë do të lidhje logike me gjërat. Sa të përshtatet do t'a ketë të vështirë, që të përafrohet me të mosbërit asgjë. A të duhet të rrisë si lopë, si lopë të qumshtit. Deklaroi Alijaj. Të gjithë këto të le në Shqipëri, por edhe këtej janë tipike që korespondojnë me psikologjinë e turmës. Nuk është që di që turma e ka më të rëndësishme se buken. Edhe t'i lësh pa buk, nuk dalin me pankarta. është brenda logjikës së mbjetesis së njerëzve të varfër edhe me ndërisht. është të shqimi i këtyre kategorive sociale. Turmat janë shumë të rëndësishme në të gjithë shëqërit. Kanë rëndësi ekstreme politike dhe shëqërore. Turmat të mbysin sëpse nuk kanë logikë janë toksike dhe me pasoja serioze dhe negative, nëzisin intolerancën, diskriminimin, trazira sociale. Këtë turmat e këtyre teleraliteteve janë më të qmendura. Kur jetojmë në vende që kanë probleme ekonomike dhe njërzit nuk e sigurojnë këllajnë bjetesën, këta njërzë kanë tendenca të shqyën dhe të kenë përplasje dhune rebelimi për mbjetesën e tyre, ndërsa aty, nuk duan as buk, as gjë, janë si minjë këdion. Kam bërë një artikull ku flisja për psikologjin e turmave me sindrome në mizës së kalit. Miza e kalit shkon vetëm në një vend. Kështu më duken me këtë cilësi që në kanë më shumë se kajqë si mision. Edhe miza e kalit shkon aty se ka ushqim e ka logjikën. Këta njërës që farë kërkojnë? As buk, as mirëqenje, as standarte, kurion. Kristi është një, është një njëri shumë solid dhe i sinqert. Person jo konfliktual, person pajqësor, kur nuk ofendon dhe nuk e ngrezërin. Unë nuk e këshilloj. Edhe kur më tha që kam qejf, i thash nuk janë vende ku shkojon dhe nuk e shoh të arsyeshme, por ti bëj çfarë të duash. Ai ka qëllimet e veta, është sfidues, direkt, ka cilësi që besoj se kemi një lloj ngjashmërie. Nuk është shumë njerëj i televizionit. Më ka habitur kur mori vendimin për të futur te kjo Love Story. I thash, "Çfarë kërkon ti aty?" Ishte qesharake fare. Unë do t'i thoja dil nga Big Brother. Sigurisht duhet të dal. Jo sepse ai ka vështirësi, por nuk është në habitatin e vetë dhe nuk gjendë do lidhje logike me gjërat. Sa të përshtatët do të ketë të vështirë, që të përafrohet me të mos bërit asgjë. Aty duhet të rrishë si lopë, si lopë e qumshtit, deklaroi Aliaj.